Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Ja, sekreti si të pastroni atletet e bardha pa e prishur cili do qoftë materiali e tyre. Vajzat edhe djem rin, dhe djemë të rinë kohët e fundit janë në fansat më të mdhenjë të atleteve të bardha dhe modelet e ndryshme të tyre gjithmonë po bëhen unike. Ndë njerë janë praktike të lehta për të kombinuar me gjithë shka, atletet e barda janë të vështira për të mbajtur. Pas disa të veshurave, ato marrin një hi e gri, lidhë se të ndotën dhe atletet e barda thjesht nuk ndri në më. Para se t'i fusni në lavatrice e t'i prishni, dy me vëmëndi të gjitha truke që duhet të dini për të pasur atletet e barda, cili do qoftë materiali të tyre. Për se të filluin pastrimin e këpucve, hiqni një lidhset dhe mosharoni tilani dhe ato. Metoda e parë. Ajo që nevojit e dështë, një luk qaj më sot buke, gjysëm luk e i oksigenuar, gjysëm luk gjelle me uj të ngrohtë dhe një furs të vjetër dëmbësh. Përzjeni zjeni, për bërstit së bashku, me antë të furqës pastroni atletet, qoftë pjesën e gomës, qoftë dhe të copën. E linje për 30 minuta dhe më pas e shplani me uj të ngrohtë. Uji eksogjenuar është një zgjidhje që nuk përmban klor, e cili kur kombinohet me sodën e bukës, formon fluska që mund të pastrojë më mirë njollat në atlete. Metoda e dytë: mbushni një legen me ujë dhe detergjent të lëngshëm dhe zhysni atletet. Kryesisht në këtë mënyrë lahen atletet për i lecke, që mund të thahen më lehtë se sa atletet sportive. Shpëlarja duhet të bëhet me ujë të ftohtë dhe të rrjedhshëm që kur të kemi një larje më të mirë të mos mbetë një të verda në copën në atletes. Metoda e 3. pastroni atletet me pastë në dhëmbve. me një fuqë të vjetër që se përdorni më, pëshini pjesën më të ndodur të këpucme, por shmang një materialin e leckës, kjo metodë është veçanërisht e mirë për atletet e gomës. Metoda e 4. një pastru e stojnësh me bazë acetoni dhe prunë shumë mirë gjithashtu, po dhoni një sasi të vogël atë që toni në ujë dhe me një pëmbuk, fshini pjesën ku atletet janë në bërë pis. Metoda e pest Aplikoni vazelinën për 5 minuta dhe më pas i fshini atletet me një leck të lagur. Do të shikoni që atletet do t'jen më të bardha si kur sa po i keni blerë. Kështu mund të pastroni më mirë materialet të lëkurës dhe gjithashtu të keni një pastrim më të mirë të atletetve tuaja. Mjafton një njollë një për t'i bërë atletet tuaja të preferuara të mos duke më perfekte dhe gjithashtu të kryojnë edhe shqetsime për vëmëndjen e tyre. Pastrimi i këpucve të bardha është një dhe tyre vështirë. Sigurisht në to mund të dilni vetëm në mod të thad dhe me djelë që mund të përdore në disa produkte profesionale të pastrimi. Por qëfar nësa ato nuk janë të disponueshme për ju? Ju mbetet të aplikoni nga këto metoda në shtëpik pavarësisht se cilën metodë do të zgjidhni, mbani mend që fillimisht të hiqni lidhse dhe më pas të lani si duhet atletet në ujë të ngrohtë. Provoni fillimisht të bastroni një copë të vogël për të kontrolluar nëse materiali është i dëmtuar ose jo. Pluhur larës ose sot buke. Përzini pastruesin me pak ujë të ngrohtë derisa të formohet një pastë bere një furë që dëmbë të vjetër dhe fërkoni përzirje në atlete me lëvizje rëthore, duke i kushtuar dhe mëndit të veçan pjesëve të gomës dhe zonave të ndotura. Ilani atletet më të ngrohtë dhe më pas i thani me një peshqir të pastër për të kontroluar njollat. Nëse njollat mbeten, atër për sëris një procedurën dhe i sa të arini rezultatet e dura. Ju mund të përdojnë gjithashtu edhe një pastë të dëmbësh. Ne i pastrojmë atletet, Si që lajmë edhe dhëmbët. qelsi është që të përdorë në një pas të dëmbësh flori pa aditiv të shtuar në të, pas i ta aplikoni në atlete prisni për 10 minuta, dhe më pas e fshini me një letës të lagur për ta e gjurë të gjithën. Pastrimin e përsërisni nëse është nevojshme për ta rritu rezultate më të mira. Një përzjerje me u thulmo dhe dhe sot buke gjithashtu është një nga përzjerjet më të mira që ndihmonë në pastrimin atleteve tuajat një lukgje dhe uthull thull më po aqë edhe sot buke i shtoni në ujtë të ngrohtë. E aplikoni përzirën në një furë që dhëmbësh në tabletën dhe gjithashtu e prapni në gomën ose në pjesën e atletes shuaj. Aty ku njollat janë më të përqëndrueshme dhe mund të përdorni edhe një përzirje tjetër. Më pas atletet duhet të lanë me ujtë ngrohtë dhe të vendose në një vend të ngrohtë me djelë për të nërykthyër përsërin gjurën e tyre të bardhë. Lëngu i limonit është një tjetër produkt efektiv që rikëthen bardër si në atletëve tuaja. Një lukë gjedhe me lëngë limoni, të sa për shtrydhur duhet të përzje në dy lukë me ujë. Më pas i zhytni në një letës këme këtë përzjerje, e fshini butësish gjithë si përfaqen me të. Pas kësaj nuk është e nevojshme të shplajen me ujë të thjeshtë. Nisë është e e patates dhe qumshti. Kjo metode është e përstachme për atletet e lëkurës për zjeni një steshten me qumësh në një raport një me një, dhe i sa të formohet një past dhe shpërndanja të të rësisht në atlete. Pris një disa minuta dhe e lini për që të bëjve primin e saj. Merë një lecë këtë lagur me ujtë ngrohtë dhe kështu largoni të gjithë mbetjet për të pasur bardhësin e duhur të atleteve. Si ti pastroni atletet e bardha, në mënyrë perfekte, pa i lara të nuj me detergent dhe pa i futur në lavatrice, kur i rezikoni të shkatroni. Eksiston një metode thjesht e një produkti natural që lërgën pa pastërtit dhe hijet e verda në më pak kohë, duke u këfyre shkëlqimin atleteve të uajat të dashura dhe duke bërë ato të duke në borë të bardha, lefton të ndishnik të receta. Për të rikthyre bardhesin atleteve të bardha dhe për të pastruar njollat nga maja dheri të lidhset, duhet të mërë një pak shot buke në ujtë oksigenuar. Në një tas hidh në një lugë plot me sot buke, një lugë gjë dhe me ujtë oksigenuar dhe gjysëm lugë e ujtë, dhe e të merë në një përbërje në formë paste. Por si ta aplikoni këtë produkt vërë të marë rezultatin e duhur? I që një litë atleteve dhe i linë më njatë. Me një furqë dhe mbështë të vjetër ose me një furqë thonjë të thonjë që të pastër, aplikoni kremi e formuar në të gjithë si përfaqin e këpucve duke e masajuar lehtësisht dhe duke instituar në pjesën më të madhe të pista duke e më fort më pas e lini në djedhë për 2 ose 3 orë në mënyrë që produktit të thajet si duhet. Nërko, lidhëset i lini në solucionin e mbetur ku do të shikoni se do të keni shumë përfitime. Kur të shikoni që janë në pastruar i shplani me ujtë bolqëm dhe i nëzirë në të thajnë bashkë në atletet në djedhë. Më pas merë një këpucë dhe i shkun një mirë për t'i pastruar nga sode e bukës e tharë nga djedi dhe për të marë rezultatet e dura të një pastrimi më të mirë edhe për zbardhimin e robave tuaja sidomos në këtë rast të atletëve. Stina e verës nuk mund të me ndohet pa të bardhen, dhe është vërdetuar shkencerir se kjo një gjyrë nga bënd të ndjemi më të gjavë dhe më të lungëtor. Ka ardhur koha të nëzirë një gjdo veshje të bardhë nga garderobat që vishni, dhe i këtu jemi në regullë, por me këtë një ka diçka që nuk shkonë. Robat, këpucët ose aksesorët dhe bardhë bën lehtësisht pisë. Sa një praktike dhe lehtësisht e kombinueshme është, po aqe vështirë është edhe për të pastruarë të gjithve mund t'ju vijin dërmënd në një pal atlete të bardha, duke mos ditur mënyrën duhet i pastroni më shpesh, ato përfundoj në lavatrice. Në këtë video do të mësoni një mënyrë më të lehte dhe më të shpejtë për pastrimin atleteve të bardha. Për bërësi që u duhen janë gjusën filgjani me uthull të bardhë, gjusën filgjani me sot buke dhe një furqë. Përzini sotën e bukes me uthullën e bardhë dhe sa të bëhet si shkumë përdore një furqën për të pastruar atletet dhe e lini për të paktën 30 minuta. Më pas e shplani më ujtë të ftohtë dhe atletet do të duken si një ditën e parë që i ke një blerë. Atletet e bardha janë kryesisht një klasik i modës dhe ato mund të vishen dhe të kombinohen në disa truke të cilat janë të dobishme dhe në pamjentuaj të jashtme. Me ardhin e pranverës dhe të verës janë një pjesë pas të vëndësueshme. Shkoj në shumë me gjinset, por edhe me fundet dhe fustanet, ma dje dhe me robat të aja më të bukura. Ma atletet e bardha absolutisht nuk do të gaboni kur. Problemi vetëm që mund të keni në këtë pjesë të këpucve është pastrimi, pas trimi, pas të ndoten shumë më shpejt. Pra, këshila që ju të regua me erët janë vërtet alternativat të mirat të cilë ndihmojnë edhe në mbajtin atleteve të aja më të bardha. Mënyra se si mban një atletet gjithashtu është shumë e rëndësishme. Soda e bukës përdorimi i saj është shumë i vlefshëm për të pasur atletet tuaja më të bardha, citon Bright Side. Prandaj konsultohuni edhe me ekspertët e pastrimit kimik në mënyrë që të evitoni solucionet të cilat ndikojnë edhe në përkeqësimin e gjendjes së këpucës suaj. Vëmendje, informacione në këtë video kanë për qëllim që t'ju ofrojnë se si të pastroni atletet. Pasit aty gjonit këtë video, dë juftoj ati bunit like dhe ta shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu. Mos aroni që ta shpërndani dhe të bëni like videos.